Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotë bashkim. Urdhroni. Kemi një problem me kryetarin e bashkisë Tiranës. Po. Juve kishte bërë si zakon që her pas here ai dilte në intervistë me juve. Po. Për të paraqitur disa kërkesa. Po ndërkohë banorët e Tiranës. Dhe ndërkohë duhet ta dini që ka një grup në bashkinë e Tiranës që i mban shënim problematikat që ngrenë qytetarët. Jo, që le të shprehemi. Kam mendimin që ai paktën një herë në muaj, një herë dy muaj të dalit na paraqiti problemet hallet si mund të zgjidhen atje atje, por patjetër, cili është problemi që doni të ngrini? Tani çfarë kemi ne konkretisht për shembull? Që nuk po dim se ç'po bëhet me bulevardin. Me sheshin Skënderbej, ka rritoni gradualisht duke shtuar e ka rrethuar gjithë çaponime e bër përpara, janë prishur, po zëvendësohen, po bën se ç'po bëhet, s'po marrin vesh. Po vjen rrethimi dekë sheshi Avni Rustemi. Tani ai duhet dalit na thotë na seriozisht ç'po bëhet me bulevard. Ka 2 vjet aty bëhet gërmime, po se që bëhet aty s'marrin vesh. Duhet sqarohet në banorët, shpëndohet me bulevardit, shpëndohet me kullat. E çdo për qenë to kulla, qenë to shpenzime që bënë bashkia në kundërshtim me interesat e popullit. Edhe e treta, kishim problemin e ujit pishëm. Uji pishëm e thuhet që do ngrit 20%. Kemi paguar tani ato dhe del se është paguar me gati 100%. Por shem, qofë se ke paguar 10.000 lekë, të që pagu 20.000 lekë djetra. E shumë, në kohën dhe banorët të tjerë, jo vetë mund, por kjo është mund e përgjishme. I lutëm të ndërhyjnë me këtë probleme. Po, dhe të kërkojmë disa sqarime dhe transparencë për të gjitha këto probleme. Ju falenderoj. Faleminderit, kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë në hapësirën dedikuar zërit qytetarve. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutëm. Mirëmëngjes. Po, flisni, lutëm. Zoti Bashkim, dua të di diçka me ministrin e ujqerëqit. Dha një urdhër për pensionistët që macat të vijen falas. Shkojmë për të kërkuar që të na vijen macat, nuk na vijen, thonë që nuk na ka ardhur urdhri. Nga çfarë qyteti flisni? Dua të di tani si është ky problem. Nga çfarë qyteti flisni? Për Tiranën, sigurisht. Për Tiranën, po. Po kur është dhënë kjo deklarata që do të vijen falas për pensionistët? E kemi dëgjuar në televizor, e ka dhënë ministri. Gjyqnuri. E ka thënë gjyqnuri. Edhe ndërkohë realisht nuk ndodh kështu. Po, shkojmë atje na thonë nuk na ka ardhur urdhri. Dhe aq më tepër, një pensionist paguan afrofe nga 16.000 kanë thënë 24.000 lekë. Një pensionist i vetëm fare me një pension 130.000 lekë. Ai 34.000 lekë nuk paguan dritë, jo më të paguaj ujin. Që ujti vjen me, ju e dini shumë mirë që vjen me kohë, me orë, nuk është e 4 dita. Pra kërkohet një raport me i logaritur, një raport më pranë realiteteve. Pasëm për pensionistët. Qartë, unë falenderoj. Pasëm për 4.000 lekë aprofeja. Edhe juve që silni këtu shqetësimet tuaj, janë shqetësimet i jetës qytetare që vinë këtu në emisionin tonë ditë pas dite. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, për shëndetje. Urdhroni. Dërsa të shasë se u shqetësova shumë, ku ndigjëva deviratën e komisionerit tonë që e së shpeti do të hapim negociatet në Shqipërin. Vetëm ju lutem, ulni pak zërin e televizorit tuaj se nuk ju dëgjojmë mirë çfarë thoni. Oke. Është një problem teknik, po. Dëgjova dhe atë publikimin tjetër të lidhe me korupcionit. Po? Që Shqipëria ishte më korruptuar sot se sa Partia Demokratike dje. Po, të është të 8 vënde bëtë fjallë diferenësa, po. Në kërështimin tim, unë e vjërësoj që para 5 viteve nga korupcioni që kishte nështë a Partia Demokratike dhe për 3 ligje që nuk u miratuan, nuk ju hape negociatat. Dhe më thonë që sa më shumë t'jesh i korruptuar, dhe të hape negociata dhe dhe të fotësh në bashkimin Europian. Pra ju duken dy realitete kontradiktore, deklarata me këtë realitet, të një. E pra, pikrisht. Nuk e din që si dhe të reagoj, si kërë në digjua me edhe sot në shtyt, që me datë 25 që ka të ardhë në Tiran, komisioneri hënë. Nuk e din që si dhe t'i përgjigjet ati raporti që dori për korupcion Shqipëria. Atërës, nëse dhe jetë një gjojë vërtet, atërës
Po nuk qenë korruptuar, nuk fiton as gjatë. Ju falemderit për kohën që ka. Falemderit edhe ju që sillni këtu mendimin tuaj ashtu siç e keni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Flisni ju lutem. Bashkim. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Në emisionin tuaj shumë të bukur, në shumë të dëgjuar, desh të shpreca mendime sot. Urdhroni, flisni. Për sa i përket tërpicës vendit. Po. Tani, gjithë çdo ditë telefonata, ndashtë emision tuaj, ndashtë emisioni tjetër, i ke për rrugët, i ke për shumë gjëra që ka populli. Për problemet të rrugët do të them fillim. Po, për probleme jetike. Për rrugët e Republikës. Po? Që po të bësh një filmim nga lart nga qielli, rrugët e Republikës dhe qytetet i ketë veshur me makina, nuk shikon dot tokë. Tani, to taksa që paguhen, si kur qidheshi vetë për rrugët në Republikën e Shqipërisë, nuk do kishte me rrugë pa u reguluar. Do ishin bërë, për një vit mund bëshin ato. Nësa djetë gjohat që na Tirana në ndrojt një rrugë që na kemi durat në Italia fashiste në atë kopë, me i thate se latë rritë se po tishtë me të anë gjenë atë kohë, me do ishim si Italia në mizë atë asot, po. Sistemet vene vine, këshu ne këte kemi vojtë. Nësa tani po delë që problemi pronave, është këtëre madhe, qa është bërë me keveri, që në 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 si fillim ka filluar kavaja, po këshu është gjina, ajo, saranda në, pa të dhejë velipoje, një të gjeshtë, do në janë tjetërsua prona të mënyrë korruptive. Dhe tjetër dhe shtoshja, përsa i përket punët me hipoteka dhe me koncesione, nuk ishte në keverinë në Mirëholës koncesione dhe shu, me tendra, se ishte mërmarje dhe këto shtaj, të të parojnë një vit apo dy vjetë para fati veprën në marën dhe se zbënë. Unë isin kalivaqë kone nano se s'ka përmëruar kur. Tani, këta të fjerit baj fati, punëtor porin pa punë aty, pa bukë, pa roga. Tani, ata hajdutët që herë dhe një prunë, ata hajdutët, prunë hajdutët, ndanë parat, ata ikën, do bëjmë gjyqe, do dëmarë zatë. Qëfa e ka punëtori, Allah, ku e shqeveria, qa roli kënua e shqeveria në të rase? Tani, për naftën balës që, ku e roli shqeveris, përse e ta, janë për dëmarë parat, dëmarë roga të larta? Se Edver Hoxha kishte putet me, i kishtë kreta kooperativa, qarë kishte, merte rogë me kretarit, vinte në parlament, merte djetët e ka ishtë nëmëra puna. 100 duam ka 120 hajdute dhe, edhe 50 janë shumë, sepse ne 1 milion banor kemi. Ne kemi arritë sa që ishim 39-ën. Tani, këta që i këzvin me, ne që duam të ikim, s'po ikim dot, kam baroj këtu, mosh a i me jotja tani, për sa vite do ikim në botën tjetër, këtu do ngellet hiq fare, do ngellet, do vina ndej nga India, na do vina ndej nga asëndet, e tjera dhvi këtu, se të ka në të tjetoj njëri, me këtë qeveri se i të kemi njëre, të majtë të djatë kjo fshin. Falem derit. Falem derit edhe ju si në këtu shqecimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatet të tjera, të këtimi njëzi, urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Urdroni, ju lutem. Edita. Ju lutem flisni. Largoni nga televizori. Televizori bashkini. Po bashkë po flasim, mos dëgjoni vetën televizor se do ngatrohemi. Ulni zërin e televizorit. Një kërkesë për ju dhe për cilin do tjetër që të mos ne bëjnë të mërzitshëm emisionin duke përsëritur të njëjtën gjë. Po, unë jam Glem Bardoshi nga fshati Letaj. Po. Rreth i hap. Flisni. Po pata problem për qëndrimet ekonomike, si janë hek në hak. Po? Ju ka nek familjeve jetima. Mhm. Familje që kanë nevoj që s'kanë të arë kërka tjetër. Anë gjoni? Jo të gjoj, flisni. Unë e kam një rast konkret. Po? Për një person këto, si i del, si me pension familjar. Kër një kohë nuk me pension, tërën familjarë qyrë në 2015-ën. Këtë dhe këtu i dhe në sistem që me pension familjarë halo. Si ka mundësi? Delë si kur merë, kurse në të vërtet nuk merë. Pra delë si kur është i registruar, si kur merë, kur në të vërtet nuk merë pension. Me të vërtet nuk merë, jem konë të zhjuhet në rrethën e kukësit, të sigurim fëshnore, i konë ponë sistem, aty dhe delë që ti nuk kajtojsh më pak si nga viti 2015 deri tash nuk pejtuos me pension familjarë. Të ndima ekonomike, aty dherti ti tajtuar. Unë e kam edhe vërtetimin. Kjo është një abuzim që duhet këtë bërë nga punojësit që ndajnë ndimat ekonomike. E dhe unë e më anku aty, thonë njërë në pejtuar nga Tirana.
E qartë edhe shqetësimi juaj për problemin e ndihmës ekonomike, do të ketë një interpelancë me një mocion me diskutim, interpelancë me kryeministrin në parlament në datën të 15 mars, në mos gaboj, apo 13 mars. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Jerë, mi e përshkim, a kene ja sa pike më pak ujnë dje më po, sa po e shumë më po, na 13.000 lek, 23.000 lek, a janë vete këta më po. A e se një të meri vërtet më po, sa po e shumë më po. Sot opozita, sa ngetë opozita për puzalikit, ngetë aty të bashki aty të taratojnë. Një feri vërtet, një pakush 23.000 lek për ujë, se ujë këta ka dhe zoti, e një feri vërtet, nuk e ti sa temë. Pandaj pala me tema, qartë. Në rrugë gazetar të tani zëri. Po ja, ne këtu bashkë me ju bëhemi interpretë dhe të zërit tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Po flisni, urdhroni. Jam një qytetar në kombinatin. Po. Dhe jam në prag të pensionit. Pa, o flisë. Kam dërzuar dokumentat datën 6. Pa? Më kërkojsh një vërtetin a zhjura e punës që kam qenë me asistencë në 96. Pa? Dhe aty e sot nuk më japin përgjigje. Pa pse nuk japin? Ka vajtur disa herë. Pse, e dhe nuk më këthen përgjigje zhjura e punës. Pa pse, qëfar ju thonë? Ura? Qëfar ju thonë atje? Atje qëfar ju thonë do prisi. Do prisi. Do prisi. Emri mbi emri, data që kam dalë nga puna, që jam asistencë, plus që unë kam marrë vërtetim nga fabrika e bukës që ku kam punuar unë, ja paraqita dhe atë dokument, po, kjo është në rregull, po janë, ta gjejmë neve. Dhe ndërkohë përvonohet praktikën, nuk po jo e gjejnë, akoma. Apo jo, kjo është problemi. Kjo është një neglizhencë. Pra, ju me këtë rast kritikoni... Një vërtetimi që ta gjesh në kompjuter, në monitor, nuk e kuptoj. Qartë, pra është një neglizhencë se pa justifikuar kjo që thonë ju. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Është larguar ky qytetar, por telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem, flisni. Kemi një problem këte nga Dibra. Po? Punën e ujtë. Shumë macat e ngarkuar vinë dhe shpenzojnë shumë. Nuk e mora vesh. Më qartë, ju lutem, cili është shqetësimi? Macat e... Macat tregojnë më shumë se sa zonë. Nuk e mora fare, vetëm i plotësojnë legët, do me thonë, e nuk vinë të tregojnë, nuk faturojnë si pas matësave. Ky është qëtësimi? I marrin kotë. Më qartë, ky është qëtësimi, pra nuk faturat vinë, duke më si u referuar. Qëtësimi është ka abuzime me... Qartë. Me sahadet. Dhe ky është qëtësimi vjen nga Dibra në këtë rast, me zërin e këti qytetari. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Me më gjesi. Pa më flisni, ju lutem. I gjë. Unë e kam një problem. Përgjishëm. Pa më flisni. Publiku për e dygjon. Si ka mu si njërzit dhe privilegjum të kosë për njës punës, edhe dalin sëtë e flasin, bëjmë demokracit, bëjmë... Këta, i mori e në Verhojshën nga zero, i boni i shkolloj, i boni deputet, i boni një shkollum, edhe të persekutumit i persekutoj, edhe të ashti dalin, joja, kuna regjimi,
regjimi komunist. Nuk që e mirë, po, po u thesh, u thesh. Si e në Vërgjë, jo sa Liberisha e Tirama e Pishme me shfar jenë ka, po si mësë mërë me do. Por u thesh, si e në Vërgjë, s'ka pas Shqipria, për jashto, Skënderbeun, Ismail Qemalin, dhe Ahmet Zogun. Edhe e në Vërgjë, në 4 u thesh e ka pas Shqipria. Të shti këto u thesh atonë që në bëndë politikë neve, që imi moshatarë tyne, këto janë maskarejoti. Dhe talën, poblin, shiten, nuk kanë që fashesin të mrena për mrena të shishet në dete, në ujë. Më faqë se të shkjetsova. Ja, ju thoni mendimin të eshtu si që keni në emisionin tonë, që është i hapër për të gjitha mendimet qytetare. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe njerë, flisni. Është larguar ky qytetar, ta përme me gjatë, morëm për ti një përshëndetje. Urdroni. Mirë mëgjes. Mëgjes. Urdroni. Jo, unë jam një pensionist nga Kosova. Ka, flisni. Kam punuar në dërmarët e kërkimit të natës, po kam një vreti me komisionin që është ngritur për statusin. Vendimi qeverisë është që të marë të pasë të shikojnë këta që kam punuar me kërkimin e naftës, se kemi bërë jetë barange. Kuptonë, ata ka fillon nga ata që kam bërë jetë familjare. E po ndajnë ato kërkesa statusin që kam bërë jetë familjare. Pra, ka disa prioritetet të tjera në dhenin e statusit është nëse duke të një njëve. Nuk e dhe një vema për tjetër, asje nuk në lejojnë, të fuzin brema, asje njëri nuk në seron. Pa, unë ju falenderoj që vrejtjen që kini e silë një këtu në emisionin tonë. Është emisioni ku indeksojnë të gjitha shqetsime dhe problematikat e qytetarit në jetën e përditshme. Urdroni, mirë mëngjes. Do të bashkim me mjes. Urdroni, lutem, flisni. Ma shqetson shumë fakte që ti me fjalë në rrjetet sociale, tuaj Gener Dyshi, kompania e shokut Sali, a zotit Sali, po këtë podit të krimit, ka fitu tendrin Tuman, ose Mamura Skashar, 12 milion euro kilometri. Ku përshkon Shqipëria së bashkim? I bëjë thjeve zotit ambasador të ndërruar të shetëve të bashkurat Amerikës. Filoni nga këtë podit krimit. Sali Berisha, vazhdojnë me i djerë metrën e me radhë. Ose filloni nga peshku vogël të dini të peshku i madhë. Gjithë mirë. Po, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto minutat të tjera që kemi. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, flisni ju lutem. Alo, mirë mëngjes. Urdroni. O, zuri bashkim. Po. U kisha me dini sa e ministri i jashtëm. Po? Që bëje në OKB të rëheqen nga Shqipëris nga Amerika, sepse Amerika po dhe merë në përkom. E të bashkohet me Rusin. Një shtetë shumë i fort që të në të bëje Shqipëris. Në më gëllim rrugë gjithë gjithëkon. Ka që kishit? Mirë popshin. Vazhdoj me të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Njësë më bëshkim. Urdroni. A jeni mirë? Mirë, urdroni. Kam problem me këto pronët e tokëve. Po? Kam bo letra të gjithë ambasadorve, kryeministrit, gjithë gjë. Dhe nuk pa marë, do marë ishala, do më këthej në i përgjigjet mirë, po i bëjë thirje ministrit e rendit, ma shkoj ke bregdet i për të kontroluar tokat, po të vim petrel, dhe të shofi se qëfar ka bo ky bregtar i petrelet. Dhe dua edhe ke prefekture të kontrolohen të gjithë se qëfar ka bo e i, ne s'po morim as me ligjin, as me dvjetra, me tokat. Andaj i bëjë thirje ministrit të rendit se e në përgërije ka qunje për të verifikuar në një dosje në policin e shtetit.
dhe duhet të kontrollojnë të gjitha se çka ka bërë, çka shkruajt prokurori aty, të kontrollojnë të gjitha dhe të shifet se çka ka bërë ky bregtari Petreles. Ne po vritmi me njëri tjetrin tu, a i bën qif me pare tona, me toke tona. Vetëm kimi besim ke ministri Rendit dhe ke kryeministri si në ka thonë si do verifikon të gjithë tokët se qëfar kënë bërë këtë bregtarët. Ju falenderoj shumë bashkim, vetëm ke ju kimi besim. Falenderit dhe ju dhe kemi dhe 3 minuta të tjera për të tjera. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kam një problem me ujnë. Nga cili qytet merrni? Tu nga Tirana e tunë një zmerisht. Po, flisni. Mojë shatorë kemi patur me orar ujnë. Po. E nga preso një ajtë më ka gjirua se ati, mojë më ka hojtu 300.000 lekë ujnë. Po ata... Po, flisni. Dhe në të timë kërë në tërë, më thamë... Pra ju kanë drejtuar vetëm në rrugën gjyqësore? E, drejtuar. Ka një për 300 lek, ta zë avokat, ato e s'ja vlejnë bërra qira. I mua që ato ka qenë i tëri me i funizuar me bote. Po, kemi dhe 2 minutat e fundit. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutem. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Flisë një lutëm. Unë ka i mendim. Po? Të gjithë shqiptarë bashkohen me Kosovë, me ku ka shqiptarë. Të gjithë bashkohen një tupi vetëm. Po shikoj se kjo ambasadorja me ka po talet me neve. Dhe harava ditë për ditë të pa kuptim ta. Pse të pa kuptim? Jo bëni këte, jo s'kini bëhe te, s'kini bëhe aste. Si ka mundësi më që këj populli jonë, këja Shqipëria jonë, ka 27 vjetë, jo bëni këshu ore. Si jesë puna, ku shesh për të... A tjetë, arrestoje! Bëra drejtsin! Qfar ka këj populli, fukar akit që vuan kajtëma, dhe nuk duan të nafusi në betë, qfar kanë, qfar duan? Të pashkojnë ogjensisht një trupin vetëm gjithë popi shqiptar me Kosovën, ku janë, ku s'janë. Po aqë kollaj me ndonë se bëhet kjo gjë. Da një ne s'kemi që bëjmë e këta. Si s'kemi që bëjmë? Jo s'kemi bëhet, po s'kemi bëhet e. Po sigurisht, sepse që të kuptoni që të hymë në bashkimin Europian, ne duhet të arrim disa standarte. Dhe pa realizuar disa standarte... Ne kemi realizuar disa standarte, s'kemi që bëjmë e. Ja, jo, kemi gëgja për të bërë, për të arritur një standart më të lartë të demokracisë, të një shtetit të pa korruptuar, e të tjera, e të tjera. Janë gjitha të... Në që është korruptuar, le të venjë atje të venjë pa drejtsisë. E, pa, dhe s'po ndodhë, për ne thonë... Pa, nuk... Nëse, e qartë dhe mendimi juaj, ishte telefonat e fundit për ditën e sotme, të njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.